Alarmi medias prestigjioze franceze. Shumë shpejt, Shqiponia shqiptarve do të mbetet vetëm në flamur. Simboli kombëtar i shqiptarve po shkon drejt zhdukjes. Në reportazhin e agjensisë thuhet se shpendi fisnik po zhduket për shkak të gjuetisë së pakontrolluar. Shumë pranë Tiranës një shqiponj shitet në rrugë për rreth 55 deri në 85 euro. Pavarësisht se është një shpendi mbrojtur, gjuetia ndaj shqiponjave nuk njeh të ndaluar. Eksperti Mirjam Topi thotë se numri këtyre shpendëve është reduktuar në mënyrë të tmerrshme. Ai thotë se 25 vjet më parë ishin rreth 200 çifte shqiponjash të arta, ndërsa tani kanë mbetur diçka më pak se gjysma. Një pronar lokal i Nori Kum thotë me krenari se ka bler një shqiponj për 400 euro dhe ka vendosur në krah të flamurit. Shumica e shqiponjave vendosen nëpër lokale dhe restorante. Shqipëria ka vendosur një moratorium gjuetie në vitin 2014 për të ndaluar së paku 3.000 gjatar italian që kanë vrarë në Shqipëri mbi 150.000 zogj, por eficienca e këtij moratoriumi mbetet e limituar.